Përshëndetje zoti Mediu. Përshëndetje. Po thoja, po i thoja shikuesve se pak më parë i kisha njohur ata në lidhje me reagimin që ju keni bërë në rrjetet sociale në lidhje me atë që po ndodh në Prestige Resort dhe shumë mirë që jemi së bashku në këtë komunikim të drejtë për drejtë faleminderit në mënyrë që ta shtjellojmë pak më shumë atë reagim që ju keni bërë me të drejtë në rrjetet sociale. Çfarë ju tronditi kur pat ato pamje? Shko, vetë pamjet janë pamje që nuk kanë të bëjnë as pak me një shtetë normal. Janë pamje të një dhune policore e cila jo vetëm do është të huaj për një shtetë demokratika, për një shtetë që do të bëhet vëndantari Bashkimit Evropian, por edhe për shtetet kategorisë tretë, për shtetet vëndeve treta, cilat nuk kanë as sistem kushtetues, as gjyqësor dhe as institucional. Dhe pa dyshim që do të thonë reagimi i parë është reagim qytetar. Jam qytetar i këtij vendi dhe dua që të ketë normalitet. Dhe normaliteti në këtë vend vjen kur qeveria respekton autoritetin e vet dhe qytetari ka liri dhe drejtat e veta. Ku biznesi zhvillohet mbas ligjit të kushtetutës dhe qeveria pashtu respekton ligjin e kushtetutës. Dhe në momentin kur nuk ka një kuptim për sa i përket të drejtës, atëherë është gjykata ajo që vendos. Veprime të tilla janë veprime që ndodhin në mënyrë brutale në një vend si puna e Iranit apo në vende të tjera don të cilat s'kan sisteme demokratike, por janë autoritare. Dhe pastaj po ta marrë këndvështrimin politik, duke të qartësisht që gjithë kjo çka po ndodh nuk është thjesht çështje një rezorti, se i rezort atje ka qenë. Mund të kishin kontrolluar letrat, mund të kishin bërë gjitha ballafaqimet, mund të jepen gjitha mundësitë për korrektimet ligjore që do kishin një gjë të paligjshme, por për më tepër kur ai ka të gjitha të ligjshme të paktën pretendimin e pronarëve të rezortit dhe atë çka kanë parë media, duke të qartësisht që kjo nuk është çështje rezorti turistik, kjo është një çështje për ushtruar një presion mbi media, e cila ka zërin e saj të lirë, ka zërin dhe opinionin e vet nëpërmjet gazetarëve dhe analizës. Po pse tani? Pse tani në gjykimin tuaj? Pse po goditet tani? Po, shiko, unë nuk mendoj që është e tanishme, se kjo ndosht ndodh tani, ndoshta me... Po, kjo është era e dytë, faktikisht, sepse sulmi i parë ka ndodhur në gusht, e vërtet. Ka ndodhur që në fillimet e qeverisë socialiste, do thënë, goditje preferenciale nga ana e qeverisë për të bërë njerëz që t'ulin kokën, të kenë frikë nga qeveria për të bërë median që të jetë nën kontrollin e qeverisë, janë të vazhdueshme, nuk janë tanishme, do është një histori e tërë, sjellesh me gazetarët, sjellesh me median, sjellesh me biznesin, apo jo. Apo shkatrimit e pronave dhe të pronës private, të familjarve, të cilët kërkojnë të drejtën e tyre, kërkojnë shpërblime të drejta, njerëz të cilët do në mënyrë të vazhdueshme kanë paguar taksat, kanë qenë votues të siç ka qenë rasti Unaz apo raste tjera dhe janë shkelur me këmbë pikërisht sepse do të thonë qeveria mendon që është autoriteti absolut. Ne kemi ardhur në një kohë që individi nuk ka më blerë dhe drejta, po ashtu edhe kushtetuta dhe ligjit nuk respektohen. Jemi në Republikë Kryeministrore, nuk ka sistem gjyqësor që të reagojë dhe jemi në një situatë ku çdo gjë vendoset me urdhër dhe nuk kemi më as ligj, as kushtetutë dhe as të drejta. Dhe kjo padyshim duhet të na bëjë që të gjithëve të reflektojmë si qytetar por dhe si politikan. Nuk e kam as pak në një qasje preferenciale, po vetëm do të thonë marrëdhënia ime ka qenë dhe ngelet shumë korrekte me çdo media edhe me News 24, por kjo nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm se ç'po ndodh sot me News 24. Kjo ka të bëjë me një qasje e cila është tërësisht skandaloze nga qeveria. Dhe pas News 24 do të kenë radhën të tjerë. Dhe në qofse ne si nuk reagojmë, qofse nuk dim të organizohemi si opozita apo si qytetar për të mbrojtur pronën private, për të mbrojtur lirinë e medias, mendoj që do të jemi të gjithë viktima të një pushteti i cili nuk njeh më kufi. Çfarë duhet bërë pas kësaj, zoti Mediu? Ku duhet kërkuar e drejta? Shikon, normalisht e drejta kërkohet në gjykatë, por këtu jemi post factum. Dhe sa do të fitohet e drejta, pasojat që ajo ka pasur janë pasojat do të thonë që kanë pa dyshim një impakt jo të vogël, të paktën në ata që zhvillojnë këtë biznes, apo njërë që janë të lidhur me këtë biznes, apo në opinionin publik. Ajo që është e rëndësishme është që gjykatat duhet pa tjetër të veprojnë në kohën e dur, dhe duhet gjykatat administrative, apo dhe gjykatat niveleve tjera, të kishin marrë vendimet për të treguar qartësisht se si procedojnë në këtë rast. Por jemi në një kolaps total, se dhe pushteti gjyqësor jo vetëm nuk vepron më, por është në kontrollin në pjesën më të madhe të autoritetit të qeverisë dhe të shtetit, dhe kjo është e papranueshme. Kjo është, do të thonë, një gjë tërësisht jashtë asaj që dhe sot presidenti gjerman parlamentit shqiptar. Një Shqipëri europiane me gjykata dhe një drejtësi të reformuar dhe të pavarur. Por ajo çka duhet bërë për gjykimin tim është e para njëherë duhet ketë një solidaritet mediatik. Dhe më vjen keq që shumë media tregojnë indiferente sepse mendojnë që po goditet një media konkurrente. Por jo vetëm po goditet konkurenca, por goditet media në përgjithësi dhe ka nevojë për një vlerësim të përbashkët kësaj situate për të mbrojtur njëri tjetrin.
për të mbrojtur lirinë e medias, sepse është shumë thelbësore në shoqëri demokratike. E dyta ka nevojë për një reagim, donë edhe në nivelin ndërkombëtar, ku opozita dhe media duhet ta ngrejë këtë si një shqetësim real, që ne po shkojmë drejt një sistemi ku nuk ka më liri të drejta. Dhe opozita vet duhet filloi dhe të analizoi drejt raportin e vet me qytetarët, raportin e vet me bizneset, raportin e vet me atë çka do të ndërtojë përballë kësaj situate, përballë këtij shteti duhet ndërtojë frymën e besimit dhe të marrëdhënies me qytetarët që gjërat nuk mund të ndryshojnë dhe gjërat nuk mund të ecin kështu. Përndryshe do të kemi një hemorragji të vazhdueshme të njerëzve që largohen nga Shqipëria, mungesë besimi dhe mungesë funksionimi të demokracisë në Shqipëri. Shiko, është qartësisht një gjë, don duket dhe kjo po edhe nëpërmjet analistëve ndryshëm që janë krahë qeverisë të tjerë, duan që ta interpretojnë që Rama është i pamposhëm, Rama është autoritet fuqi plot, nuk pyet për asnjë gjë dhe don gjithë duhet dorëzohemi tek pushteti i tij. Dhe kjo është një situatë absurde. Mbas 32 vitesh është një situatë tërësisht absurde. E kuptoj. Në fakt, edhe ju e keni vënë në dukje, edhe në reagimin që keni bërë në rrjetet sociale, dhe jo më kot ju pyeta se si duhet vepruar më tej, sepse ju evidentuat faktin në reagimin tuaj se ai është një objekt i ligjshëm. Dhe në fakt ne jemi përballë këtij fakti. Ne po shohim një fadrom që po shkatron një pjesë të objektit dhe po shikojmë disa të tjerë forcat gjenjo që brenda objektit janë duke hapur ca vrima për të vendosur siç na u tha Tritol dhe për ta shpërthyer godinën me të telekomanduar pra. Si ka mundësi që gjykata nuk reagon, drejtësia nuk reagon përballë këtij realiteti, zoti Mendiu, si e komentoni? Po përgjigje është e thjeshtë, gjykata është tërësisht në kontrollin e pushtetit politik. Pjesa më e madhe e tyre janë në pritshmëri se çdo të ndodhi me ta. Pjesa tjetër konformohet me politikën sepse mendojnë me pushtetin politik, do të thonë me qeverisjen sepse mendojnë që ata kanë dorë do të jenë apo do të jenë më gjyqtar, dhe kjo është evidente. Kurse nga ana tjetër ajo që ngritet ju ka përbërë një shqetësim tjetër. E do t'i thosha edhe kolegu tim zot Peleshi, që forcat gjenjere, forcat armatosura nuk mund të përdoren kundër bizneseve private. Forcat armatosura e kanë ligjin dhe detyrën dhe qëllimin e tyre të përcaktuar. E duke qenë kështu duhet një vëmendje shumë e madhe që forcat armatosura mos kthehen instrumenta politik apo të vendime të cilat janë të kontestueshme nga pikpamja ligjore. Unë nuk i kam hyrë analizë ligjore të dokumentacionit, është prezantuar, por qoftë se ka edhe të vetmin pretendim që ka ligjshmëri dhe ka debat ndërmjet ligjshmërisë të vlefshmërisë ose jo, unë mendoj që nuk është detyra e qeverisë për ndërhyrë, është detyra e qeverisë ose ta çojë në një vendim gjyqësor ose të presim vendim gjyqësor të kërkuar nga pala interesuar. Ndërkohë nuk ndodhi, sot njerëzit janë dëbuar nga vendet e tyre të punës, pushuesit janë dëbuar nga dhomat e tyre të pushimit, nuk është dhënë asnjë shpjegim dhe është ndërhyrë në mënyrë të beft dhe të menjëhershme nga IKMT edhe instancat që e shoqëronin. Shko në 6 dhjetor ne kemi ditë e cila është shumë e rëndësishme për shqiptarët. Samiti. Apo jo, samiti, keni fjallin për samitin, por edhe për protestën, apo jo, se zhvillohet dhe protesta në po atë datë. Samiti, unë po flasë për samitin, si vlerë samitin, nuk e kam samitin se është qeveria Rama, apo ku është opozita, po samiti për shqiptarë, sepse shqiptarë duan Shqipërinë Europiane. Shqiptarë shkojnë në Europë sepse nuk mund kenë më besim që ndërtohet Europa këtu. Dhe në këtë refleksion që duhet nërë të pa diskutushme, donë samiti kërkon që të ndërtoj një raport të drejt me vëndën e Balkanit e Shqipërinë në mënyrë të veçantë, e tha dhe presidenti Gjerman sot, luftë kundër korupcionit, luftë kundër krimit organizuar, luftë kundër pushtetit absolut, reformim dhe funksionim të institucioneve demokratike. Asnjë nuk është mbi ligjin, asnjë nuk është mbi institucionet, qoftë ky qytetar, qoftë ky kryeministër. Dhe ne si shqiptarë duhet fillojmë kuptojmë që asnjë lider politik nuk mund të jetë mbi jetën, mbi lirinë tona, mbi drejtën e pronës, mbi drejtën e biznesit. Ne duhet patjetër që t'i shikojmë të gjithë pushtetarët si njerëz të gabueshëm. Ka vetëm një autoritet për gjykimin tim që është i pagabueshëm ndaj Zotit të tjerat dhe ai i ka falur mundësitë për lirinë për ndërtuar biznesin, mundësitë për ndërtuar jetën dhe mirëqenien në vendin tënd dhe këto po na i shkatrojnë jo pa qëllim, në mënyrë që ne të jemi viktima apo thjesht varësi e disa individëve. Qartësisht duket një tendencë kësaj qeverie për t'i parë bizneset, mediat, njerëzit si numra elektoral, si interesa numrash, jo si interesa do në qenje të gjalla që besojnë, mendojnë, gjykojnë, veprojnë, kundërshtojnë atë që është e pa drejtë e pa ligjshme. Pra, duke i parë në kompleks, ne po shkojmë drejt një sistemi tërësisht autoritar, i cili do të thonë nuk pyet më as për ligjin as për kushtetutën. E thënë troç, ne nuk kemi më një republikë parlamentare, ne kemi një republikë kryeministrore. Dhe kjo është e qartë.
Dhe këtë nuk e konstatoj dhe unë, vetëm unë, e konstatojnë edhe kolegët e smajtës, të Ok, cilët njerëz pavlefshëm, për shkak sepse qeveria nuk pyet jo vetëm për opozitën, por nuk pyet as për ata, sepse dhe ata e kanë të lidhur fatin e tyre politik thjesht me dëshirën e individit vetëm. Po ndërkohë kemi edhe një opozitë që mund ta ndalë këtë Republikën Kryeministrore, zoti Mediu. Për shembull, sot gjatë gjithë kohës, e gjithë opozita, një zëri në reagimet që ka patur në lidhje me këtë që po ndodh me Prestigj Resort, thotë se kjo ndodh për shkak të vijës editoriale të News 24 apo mediave tona të tjera. Si mendoni se mund të ndaloj opozita këtë lloj barbarie që ndodh në mes të ditës në sy të gjithëve? Opozita në prag të samitit që ju përmendët. Opozita nuk mund të jetë thjesht konstatuese apo reaktive. Opozita duhet të jetë proaktive. Dhe opozita për të qenë proaktive duhet të gjejë një raportim në veten e vet. Partia Demokratike duhet të jetë më e hapur për gjykuar të ndërtuar një marrëdhënie të unifikuar të Partisë Demokratike. Pastaj një diskutim përbashkët opozitar. Kush janë rrugët që opozita ndërton marrëdhënie të ndryshme me njerëz? Mendoj një opozitë e cila identifikohet qartë në ide. Ku dhe ne si opozitë në njërë, jo pak herë, i kemi bërë dëmë biznesit duke cilësuar se është njërës palë apo i palës tjetër, oligarku i kësaj partije, oligarku i asaj partije. Kjo ka krijuar percepcionin opinionin publik që biznesi është një gjë që e cila mashtron, korrupton e tjerë me radhë, duke lënë shteg të njërë tonë, amo, që letë ndodhë që dojmë, me këta që kanë s'kemi, do, nuk kemi gjithë përbashkë. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë që çdo tendencë për të vepruar në mënyrë të njëjtshme nga biznesi, apo në raporte oligarke, si quhet, janë për shkak të asaj që krijon qeveria dhe jo për shkak të asaj që krijon biznesi. Biznesi gjithkohës do të përshtatet. Pra ne duhet të përcaktojmë qartësisht fizionomin ton si parti të cilat jemi pro biznesit, që krijon punësim, krijon mirëqenie. Ne duhet të përcaktojmë identitet të qartë, do të thonë si duhet të jetë funksionimi kushtetues i vendit tonë. Funksionimi kushtetues është që autoriteti kryeministit është limituar vetëm në ato raporte të cilat janë ekzekutive. Dhe këto duhet të qartësojmë. Po ashtu liritë e drejtë e qytetarëve nuk mund të jetë të cënueshme. Dhe ne duhet të përcaktojmë si ide të qarta për të kaluar këtë tranzicionin e diskutimit, do të thosha, politik pa fund, se unë jam më i mirë se ai është më i keq. Opozita duhet ndërtoj polin moral të shoqërisë shqiptare, e cila nuk cënon qytetarin, nuk cënon biznesin, respekton ligjin, respekton kushtetutën. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme e lidhur pastaj edhe me gjëra të tjera të cilat e bëjnë më të plot fizionomin politike të opozitës. Por mbi të gjitha opozita ka detyrën sot të prodhoj lider të rinj, të cilët janë qeverisja nesme, për do të thosha qendra të reja referencë opozitare. Nuk mund të jetë pron opozita e asnjërit, as e leadershipit politik, as e deputetëve të kuvendit. Opozita duhet të jetë pron e qytetarëve, se opozita më shumë se çdo gjë tjetër duhet të jetë qytetare. Dhe për të qenë pronë qytetarëve ka nevojë për një diskutim permanent me qytetarët. Jo vetëm dhe thjesht duke i folur atyre, por duke i dëgjuar ata. Ka nevojë për të folur me biznesin. Opozita është e vetmja e cila mund ta bindë biznesin që duhet veprojë së bashku. Përndryshe, në qoftë se ata nuk do të shikojnë opozitë organizuar, secili do shikojë interesin e vet momental. Pra do përpiqet të gjejë një marrëdhënie momentale me qeverinë për të mos pasur dëmën biznesin e vet. Pra duhet një filozofi tjetër politike, organizimit politik, e ideve politike dhe veprimin politik të opozitës. Dhe një gjë tjetër që është rëndësishme. Ju përmend protestën. Padyshim që protesta është një element i jashtëzakonshëm i ndërgjegjësimit të shoqërisë për qëndruar kështu skeqës dhe ne mund të rrim 365 ditë pa u ndalur protest. Por në raportet ndërkombëtare është shumë e rëndësishme që ne të jemi sa më konsistent në qëndrimet tona. Për thënë se çfarë problemesh ka kjo qeveri, kush janë zgjidhjet dhe çfarë ndihmë kërkohet që opozita të jetë bashkëtare me ta si partner. Dhe kjo nuk bëhet vetëm thjesht nëpërmjet deklaratave mediatike. Kjo kërkon që opozita në mënyrë të organizuar të shkojë të diskutojë, jo vetëm me trupin diplomatik këtu, por në të gjitha qendrat e vendimarrjes. Dhe ne këtë e kemi bërë më parë dhe duhet ta bëjmë. Bindja që ne mund të krijojmë nëpërmjet alternativës dhe nëpërmjet përcaktimit të qartë problemeve apo zgjidhjeve tyre, në mënyrë të drejtpërdrejtë me këto qendra vendimarrëse nuk e zvendçon asgjë tjetër. Pra duhet veprojë në disa plane si opozitë. Nuk është e mjaftueshme vetëm themi po mblidhemi. Çështja është për çfarë mund mblidhemi? Si mund të ndikoj opozita? Çfarë duhet bëjë opozita konkretisht që të ndalë ikjen e vrullshme të të rinjve përmes metodave si ajo me gomone përmes kanalit të La Manshit? Ai sa të gjitha mediat atje flasin për këtë fenomen. Okej, opozita e denoncon her pas here, po çfarë duhet bërë që të ndalet ky fenomen për shembull?
Se ne flasim, analizojmë, po, ata vazhdojnë dhe ikin. E para mos merim me se kur i kushtari fundit Gjerman nga Shqipëria, po të merim me dorën, po na ikin gjithë, dhe nuk po ngellet më shqiptarë për të shkuar në Gjermania po vendet tjera. Dhe pyetja është e thjeshtë, pse? Sepse nuk besojnë që këtu ka një shtet funksional që i respekton lirinë dhe drejta, nuk mendojnë që lirinë e tyre mund t'i vënë në funksionim për ndërtuar lumturinë dhe mirëqenien e tyre familjare, nuk mendojnë që në Shqipëri ka një shtet i cili është i organizuar rreth së mirës dhe funksionon bazë institucioneve dhe jo tekave të leadership politik. Pra e keqja është evidente. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri dhe kjo i bën shqiptarët që ikin. Pra nuk është e nevojshme për të thënë se sa i keq është Edi Rama ose sa i keq është qeverisja. Çështja është ne duhet ndërtojmë një raport besimi se çfarë ofrojmë ne dhe që të ofrojmë atë çka duhet për shumicën e njerëzve është për të bërë ata pjesë procesit. Mos harrojmë që sot ne kemi në jashtë Shqipërisë pjesën më vitale, më intelektuale të shoqërisë shqiptare. Si mund t'i bësh ata pjesë? E para njëherë duke dhënë mundësinë dhe bindjen që ata mund të votojnë për të vendosur për fatin e vendit tyre, por dhe mund të jenë nesër pjesë e parlamentit dhe në mënyrë padiskutueshme të një qeverisje. Opozita duhet kërkojë një ndryshim kualitativ në politikën që bën ajo. Jo se nuk duhet jetë ashpër me qeverinë për të qëndruar fort. Kjo është njëra anë e medaljes. Ajo që është rëndësishme është se çfarë alternative sjellim ne. A e tejkalojmë dot ne veten tonë, që njerëzit mos shikojnë që pushteti nesër është i fatmir me diut apo i kujdo tjetër. Njerëzit mendojnë që ky është pushteti i qytetarëve dhe njerëzve të aftë. Këtë duhet bëj opozita dhe i ka të gjitha shanset e mundësi ta bëj këtë. Ne kemi njerëz të mrekullueshëm në Shtetet Bashkuara, në Kanada, në Britani, në Europë. A janë ata pjesë e qasjes nesme për të bërë politikë në Shqipëri apo për të qeverisur? Mendoj që jemi shumë larg kësaj. Dhe ne kemi eksperjenca pozitive që duhet i rifreskojmë për ndërtuar koalicion, për ndërtuar partneritet dhe për ndërtuar një raport drejt me pjesën më të blefshme dhe intelektuale të qeverisë shqiptare. Në qoftë se shqiptarët do fillojnë mendojnë që kjo opozitë e shikon marrëdhënien qytetare si një prond vetën dhe jo marrëdhënie të hapur, padyshim që do ketë më shumë skepticizëm, do ketë më pak mungesë shpresë. Prandaj edhe veprohet nga pala tjetër, sepse ne për 9 vjet ja kemi ofruar çdo pushtet e Tiranës. Ne për 9 vjet kemi bërë gabime të pafalshme, por çështja është si do reflektojmë në gabimet që kemi bërë apo mundësit që hapim. Dhe mendoj që ka, shiko, ajo që më shqetëson në njërë është debati i brëndshëm opozitar, duket se në njërë ka më tepër sens armiqësor se debati me palën tjetër. Pra nuk kemi, jemi shumë të ndarë me njërë tjetërin sa në njërë në debatin me palën tjetër. Dhe kjo duhet marri fund. Unë mendoj që ne në qoftë se do jemi më të unifikuar. Cila është zgjidhja? Zgjidhja, nëse mund të jemi më konkret, zoti Mediu, se këtu po ndodhin çuditëra të kësaj natyre, duket sikur këto akte e qeverisë janë si tamam si ato akte terroriste me tritole, me polici, opozita nga ana tjetër ju po e përmendni duhet të jetë e bashkuar, po më shumë po është e përçarë se sa e bashkuar. Kush është zgjidhja? Çfarë duhet bërë konkretisht? Atë ju kujtoj një rast. Po. Ma kujton. Prona një deputeti, që ishte ndërtuar mënyrë paligjshme. Apo jo? Po. Do në vitin e parë. Dhe kur qeveria jonë asaj kohe u përpoq të merrte një hap për ta frenuar, për ta prishur objektin pa leje, deputetët e Partisë Socialiste ishin të gjithë aty, në themelet atë saj ndërtesë. Dakor? Po. Është një veprim i përgjeshëm politik, pavarësisht në kontekstin që është zhvilluar, kishte do thonë ligjshmëri ose pa ligjshmëri, nuk po i kontekstit. Pra opozita nuk duhet të jetë në fjalë organizuar, duhet të jetë në veprim politik e organizuar. Por për më tepër se kaj, sepse ky është moment reagimi, opozita duhet ditë qartësoj në përmjet një procesi ligjëbërës ta frenoj të qasje të qeverisë. Dhe duhet ta bëj këtë në mënyrë të organizuar nga pikpamja legislative dhe institucionale. Opozita kishte kohën e mjaftueshme, dhe unë përfshi dhe përgjegjësinë time, nga ngjarja e parë deri te ngjarja e dytë, ta çonte çështjen në gjykatë kushtetuese. Si çështje të cënimit të lirisë së pronës, pavarësisht kush do jetë vendimi i gjykatës kushtetuese. Ta bënde këtë një çështje ndërkombëtare, jo si çështje të News 24-s, por si çështje të medias lirë dhe si çështje të një biznesi funksional, i cili është vlerësuar, është pranuar edhe në pikpamjen ndërkombëtare dhe në pikpamjen e asaj që ka bërë në vend. Pra, duke qartësisht që ka pas momente të marrëdhënie tërësisht pozitive, në një kohë qeveria mendonte që ishte, do të thënë, më afër me median përkatëse. Dhe pasaj në qëndrim tërësisht armiqësor në momente cilat do në vinin dhe ndanin qëndrimin e medias lirë me qeverisje. Dhe këto fakte janë fakte që ne i diskutojme njëri tjetërin, por fatë një keqë është që nuk i kemi quar atje ku duhet. Sepse në qofse ka një shqetësim ndërkombëtar, është respektimi i lirisë medias. Qofse ka një shqetësim ndërkombëtar, është respektimi i lirive dhe drejtave.
Dhe opozita i ka mekanizmat sot, në partit popullore, në partit konservatore, në delegacionet e OSBE-s, në delegacionet për Asamblesë Parlamentare të NATO-s, e tjera, për të vajtur dhe për të ngritur këtë çështje. Por ne jemi marrë shumë me veten tonë, me debatën e brendshëm, deri në një lloj banaliteti, pa arritur ta lidhim veten tonë dhe me biznesin, dhe me qytetarët dhe me liritë e drejtat e tyre. Nuk është se kam një formulë zgjidhje, domethënë edhe un po reflektoj mbas asaj pyetje që më bëni ju, por nuk është e mjaftueshme që ne themi sa keq po e bën qeveria. Nuk është e mjaftueshme që themi që kjo është kriminale. Nuk është e mjaftueshme që ne themi që kjo është një gjë që nuk duhet ndodhë. Ne duhet të gjejmë të gjitha mekanizmat ligjor, institucional, partneritetin e nevojshëm për të frenuar fenomene të tilla. E kuptoj. Çfarë pritet të ndodhë në 6 dhjetor, zoti Mediu, me samitin? Të cilët ju e përmendët me të drejtë, një rëndësie të veçantë, paralelisht është protesta gjithashtu. Ajo që ka opozita duhet bëndet parë, dhe duhet a bëj, se ka kohën akoma, është që t'i kërkoj Edi Ramës, si kryeministri i vendit, përgjegjësinë për të diskutuar në Këshillin e Integrimit Evropian, e cila bashkëdrejtohet nga opozita, diskutimin e çështjeve të këtij samiti. Në mënyrë që qasja në këtë samit jetë një qasje përbashkët politike, se është një kontribut i përbashkët. Dhe pa dyshim të vazhdojmë atë rregull që ne kemi ndërtuar gjatë qeverisës tonë samit e NATO-s, përfaqësimin dhe të opozitës në këtë samit. Është e rëndësishme nga pikpamja logjike përballë Europës se si funksionojmë në thelb, por edhe në shfaqje. Për më tepër, ajo un e thash, unë nuk do të jem prezent sepse jam Shtetet Bashkuara të Amerikës në takimin e NATO-s edhe në takimin e IDU-s, por ajo që është e rëndësishme është opozita duhet patjetër që këtë ta ketë një manifestim pro-europian. Do ketë një manifestim, do të në mënyrën organizimit, edhe në mënyrën e deklarimit, shumë pro-europian. Në mënyrë që të mos ndodhë që të manipulohet ky proces për ta orientuar këtë raport opozitës si anti-europian. Prandaj ndoshta momenti, mënyra organizimit kanë një rëndësi jashtëzakonisht veçantë. Prandaj them që duhej patjetër të kishte një diskutim paraprak, një analizë paraprake, edhe një qasje paraprake të gjithë opozitës për këtë çështje. Ndodhin përballë një fakti që do të ketë një protest, ajo çka unë sugjeroj është kjo. Ne duhet patjetër që të mos keq kuptohemi. Jemi shumë të vegjël për pas keq kuptimit sqarojmë keq kuptimin. Jemi një vend i cili do të thonë ecet shumë mbi percepcionin. Jemi një opozitë e cila është ndëshkuar për shkak të percepcionit. Jemi një opozitë e cila ka një problem në raportin ndërkombëtar dhe nuk duhet i shtojë këtë problem në raportin ndërkombëtar. Unë e pranoj atë që ne jemi vend i lirë, jemi qytetar të lirë, duhet dalim themi fjalën tonë e tjerë ta dëgjojë dhe Europa. Por ajo çka duhet ndodhet me opozitën është që problemet me Europën ne nuk i zgjidhim me protestë. Qasjen e Europës raport me Shqipërinë ne duhet ta zgjidhim nëpërmjet një raporti permanent opozitar në të gjitha qendrat e vendimarrjes për të treguar të vërtetën dhe për të ndërtuar një realitet tjetër. Faleminderit zoti Mediu për këtë komunikim që patëm së bashku. Faleminderit juve. Faleminderit, ishim live me zotin Fatmir Mediu, kreun